Greqia zyrtare përshkallëzon reagimin ndaj autoriteteve shqiptare për arrestimin e Fredi Bellerit, i cili fitoi bashkinë e Himarës nga qelitë e Burgut ku ndodhet për akuzën e blerjes së votave që prej datës 12 maj. Ministri i Jashtëm Nikos Dendias në një intervistë për median greke Star e quajti këtë çështje mjaft serioze dhe tha se do ta shtrojë në takimin e ministrave të jashtëm të BE-s të hënën në Bruksel. Të ndalosh një kryetar bashkie 48 orë para zgjedhjeve dhe ta mbash në paraburgim, edhe pse u zgjon në krye të bashkisë, kjo nuk është diçka e zakonshme. Nuk them që dikush të mos gjykohet, por pse mbahet në burg? Cili është ky element i rrezikshmërisë së tij që kërkon dalim të zgjatur? Këto janë pyetjet të mëdha. Dendias tha se shpreson të diskutojë me homologen Olta Gjaçka, ndërsa kërkoi lirimin e menjëhershëm të Fredi Bellerit. Tashmë është e qartë se kryebashkiaku Himarës Bileri duhet të lirohet, nuk e kuptoj vazhdimin e ndalimit të tij, e dërgova sekretarin e Ministrisë së Jashtme në Shqipëri, sepse çështja është mjaft serioze dhe si gjest politik për ta kuptuar këtë nga pala tjetër. Dendias foli edhe për të arrestuarin tjetër, Pandeli Kokaveshi, duke përmendur problemet e tij shëndetësore për shkak të një operacioni të mëhershëm me zemrën.